Sot do të flasim për panajirin e parë të universiteteve zvicrane që do të mbahet në Kosovë me 29 mars. Pse po mbahet, cili është interesi dhe cili është interesi dhe mënyra e aplikimit nga ana e studentëve të Kosovës, këtë do të flasim bashkë me organizatorët nga agjensioni Ivy Journey nga Krasni Qendrë me Fandir Prokoel. Lutem, mirëmëngjese. Panajiri i parë, sa ishte i zëshëm që të bëhet i pari një i tillë dhe pse po bëhet kjo në Kosovë? Panajiri i parë universiteteve zvicrane po bëhet sepse kemi pa që studentat nga Kosova janë më shumë të interesuar mi vazhdu studimet bachelor dhe master në Zvicër, mënyrë që më jap qasje më të lehtë në përfaqësuesit të universiteteve dhe më po pyetje rreth procedurave të aplikimit, afateve, bursave. E kena përgjithë që me bo panajirin edhe kena marrë përkrarje edhe prej ambasadës zvicrane se për një ndër folësit në panajir ka me qenë edhe ambasadori i Zvicrës në Kosovë, Jörg Spracher. Të thotë keni mbështetjen ose interesin e bashkëpunimit edhe nga ambasada Zvicrës në Kosovë. Por, pse kanë interes studentët tanë me shku në Zvicrë me i përfundu shkollimet në bachelor ose master? Janë disa faktor, nduket, shumica kanë familjar, që e kanë pak më të lehtë akomodimin, ushqimin, përshtatje në një shtetë të ri. Arsyeja e dytë është që Zvicra njihet në gjithë botën për fushat e studimit që është financat, ekonomia, menaxhmenti, mikpritja, menaxhimi hoteleve. Veçanërisht persona që janë të interesuar për këto degë, shumë dëshirojnë me shku në Zvicër. Duket këto dy atë shpeshherë përshtaten, plus është afër, nuk ju vjen shumë larg, ka shumë udhëtime direkte, edhe shumica vendosen me vazhdu studimet në Zvicër. A ka studenta që janë të interesuar me marrë informacione më shumë që s'kanë njohuri mbi ofertat që i kanë universitetet në Zvicër? Shumë ka studenta që kanë shumë dëshirë me studiu, po s'ka njohuri. Më i me thonë që 80% e studentave me cilën takohem na jonë në këtë fushën që përshkruve, po na kur takohemi me ta ju epnim gjitha informata që duhen i pas rrët dokumentave që kërkohen, afateve, përgaditjes, opcionet që i kanë si jonë edhe në Zvicër janë me qindra universitete, kështë duhen me di dalimet, ku pëdojnë me apliku edhe kushtet që duhen me përmbush. Sa kanë interes universitetet e Zvicrës që të pranojnë student nga Kosova? Dhe sa universitetet do të marrin pjesë në këtë panajer? Universitetet në Zvicër nuk kanë interes me marrë nga Kosova. Studentat ato janë të përgaditur, e din gjuhën angleze ose gjermane, munden më pranu. Kështë që ka interes, për sa ku i plëcojnë kushtet, nuk është diskriminonë ose që të favorizohen vishë pëse e pri Kosovës, konserorës si kandidati gjithë të shtetit tjetër. Në panajer ka në marrë pjesë 7 universitete, jo më pri fushave të ndryshme, shkenca kompjuterike, hotel management, financa, biznes, kështu ka pri gjitha fushave për bachelor dhe për master, për doktoratur nuk keme. Qka mund të ofrojnë këta edhe a mund të shkollohen edhe për mes bursa për studentën tanë edhe si janë qmimet të këtyre universitetetve? Shumë pytje mirë. Zvicra është shtetë ma i shtrajti në Europë, e din krejt, kështë përsham një ndër kushtet që ta kërkojnë ambasada, kur aplikon për vizë studentore, ka me qenë që e ki në fënd mjaftushën për 22.000 euro që imbulon shpenzimet e tuja. Dëmë thonë, ose ti ose garantuse, duen me pas këto fonda. Kjo është kushte financiar që shumë persona duen me qenë dvedishën para prakesh nësë jonë të interesun për universitetet në Zvicër. Pastaj, se cili universitet i ka qmimet e veta, ka universitete publike që filojnë qmimet prej 700 franka semestri, ka universitete që shkojnë 15.000 franka semestri, varet prej qmimeve që i vendosë universiteti për programet e tëra. E këtë 22.000 euro shën, pse duhet me pasë? Këta dojnë me ditë ambasada që ki fundet mjaftushme për mi mbulu shpenzimet e tuja tjetesës, për shambull që është akomodimi, ushqime, veshmbathja, ta dojnë me ditë që jetë ju shku, që ki fundet mjaftushme me mbulu vete, nuk ki me kërku për asistim financiar. Do të këtë 22.000 euro do të mi pas vesh për shka këtë akomodimi tjetesës në Zvicër, dërka që qmimi për universitet, që në ka, ko gjama i lirë, 700 sa? Filon pri 700, shkan ka universitet në Zvicër, që jo 100 e diqka mi, kështë më varet prej universitetit, po fakultetit, universitetit publike, filon prej 700 Swiss franka semestre. Është semestre. Studimet zgjasin 3 dhe 2 vjetë masterit, 3 vjetë bachelorit. Janë të regullta. E këto universitetet që do t'jem prezente, a ka shumë qëfar shmimi mund të ofrojnë? Këto ja fillojnë prej 10.000 Swiss franka viti, pas të shkojnë deri në 25.000 ka që ofrojnë.
Okay. E, a kanë mundësi studentët tanë me fitu bursa, me marë parasysh mirëqenjen sociale në Kosovë? Po, ofrojnë edhe bursa, sa ma herët aplikon edhe sa ma student mirëqion, ka mundësi të bursave mas më dojë varet prej sa piki kënë testin TOEFL, që është testi anglishtës që kërkohet më pranu, sa të mira i shumë eseja që kërkohet për pranem, që është performon intervjist, krej këto luin, luin rol, edhe pastaj të caktohet bursa prejones universitetet. A ka full me të mbuluar atë 100%? Shumë rral, do të më këndi që ka jashtë zakon që për me marë bursë në 100%. Zakonisht që janë bursat të pjasëshme. Cilat janë kriteret për me apliku dhe me upranu studentët tanë në Universitetet Zvicrës? Mas pari kriteri parë është që duhet me pas testi TOEFL, që e matë nivelin e anglishtës, nëse aplikam për programin gjuhë angleze, në gjuhë gjermane duhet testi në gjuhës gjermanës që është gëtë. Pas taj kriter tjetër është me pas notat e mira konzerot një mesatarën bi 8.0. Kriter tjetër është me ditë me shënu bukër edhe me ditë mu shprej që është duhet, pëse përdojnë me ndjek atë program pëse në atë universitet, me shënu një letër të mirë motivuse, dy letrat rekomandimit zakonisht kërkohen për profesorave, pra ndaj dosh me pas edhe lidet mira me profesorat që me marë letra që është duhet, një CV e punës, që aki bo para prakesh, se nuk mi afton vëqë me shku shkollë shpe, po dojnë me ditë që dikon që edhe ka kontribu për komunitetin e tina, ose saj, këto janë paka shumë. Do të të vlerësojnë shumë edhe aktivitetet, pjesëmarja në për nxarja ose trajnimet të ndryshme? Sak, për shambull, klubet e shkollës, ose nëse ki përvoj punë, nëse ki punu si vullnetuar në ndoni festival, ose në qatë do që ki bo që nuk a qenë vetëm komësu edhe jo më shkun shpe pastaj. Qa ki bo në qatë mes. Për qka janë të interesu ma shumë studentët dritashti, sepse ju e një agencion tashë 4 vjeqë, që nga përvoja juaj, qëfar interesi kanë, në cëllat lojt dritime është duan të studiojnë kosovarët në Zvicër? Mas shumë të jo në business managementi dhe mik pritja, do më thonë shumë shkojnë për me studiu hotileri, ose hotileri, financat, edhe shkencat kompjuterike. E vlera e certifikatës, diplomës nga këto universitete, sa respektohet në Kosovë, sa vjerësot në Kosovë? Kur besoj që ma shumë është personi sa merë një huri që është jashtë vendit, kur këthehet me një motivim të shtuar, me mënyra ndryshe që është shesende, që është bon biznes, prandaj edhe nëse tregu nuk e mirë pret, pra personi gjindet se ka marë mindsetin që mjë që asë punës që është duhet. Nga përvoja juaj, a ka ndë një student caktuar që më nëshme nga tërgu pak edhe nga përvoja e ti se si kalon atje dhe më pas këthimin Kosovë, sa arrin të gjej punë, sa arrin të përshtatet me jetesin atje dhe më pas këthimin Kosovë? Për momentin e kena një student që është në Zvicër për master, është duke studiu hotileri në universitetin e tretë matë mjenë botë për hotileri, quatë Swiss Hotel Management School. Ajo e ka studimet një master, po mënyra që është studimet janë një vjeqare, po mënyra që është sistemi i ndërtumë është që një gjysë semestri ka lëndë, pasaj gjysë semestrin e dytë më bëhen praktik në top hotelja. Kështu që ajo plani është që kur të kthehet, do të kthehet në shtator, do të amenagjoj një hotel që është duko hapër në Prizren. Në më thonë vetëm është i ditur para prakirës që për atë ashtu e përshkon që kur të kthejt pas të me menagju hotelin që do të hapen prisera. E bashkëpunimi mes universiteteve të Zvicrës dhe të Kosovës, qëfar loj bashkëpunimi kanë? Se këtu shoqë shpesh që universitetet në Kosovë kanë loj bashkëpunimi shkëmbim të stafit, studentëve, po kështu nga ona e përvojave tuaja si janë raportet? Për mes programit Erasmus Plus, ka që universitetet në Kosovë bojnë bashkëpunime më universitetet në Zvicërë dhe i dërgojnë studentat për një semestr, exchange semestrës bojnë. Kur ka arë punat të dokumentat, na kena pas gjitha arë probleme me studentat nga Kosova, se përshamu një ndër dokumentacione që e lypin disa universitetet në Zvicërë, përshamu universitetet në Luzene që është shumë i njohër, është që ta kërkojnë që diplomen që e ki bo, që e ki përfundu studimet, me bo kopja, edhe Universiteti Prishtines me vendosë vullen në kopja dhe tim janis me post. Se nuk dojnë kopjet, nuk dojnë originalin, dojnë kopjen me vullja. Nërsa Universiteti UPS nuk pranën me vendosë vullen në kopja, edhe psa ta kanë si pjesë të dokumentave që i kërkojnë. E ka ndosë që në të kalumen kena pas probleme për shak të këti dokumentet,
tash, edhe kur duhen me apliku, ju tregojnë para prakisht që le të shkojnë, le të bisedojnë në universitetin, mu siguru që ja vendosen vule në kopje. A nuk mjaftojnë vule në të rizimit? Jo, nuk mjaftojnë. Kopje, jo, nuk mjaftojnë. E kërkojnë vule në kopje. Do të ka të lashe në mos përputhje të dokumentacioneve që i kërkojnë universitetet e jashme me dokumentet që i lëshojnë këto tona. Sakt. Pse ndodhë kjo? Pse nuk i përmirësojnë këto duke ditur që shumë studentan kanë interes në studiu edhe jashtë? Në shda, unë si jam personi duhur me mamë një apo këtë pytje, nuk kam këtë informat fatkecësht. Kisha pas qef nëse kishim mujtë mundru disa drejtime, për shambull është një konvent i Lisbonës që Kosova nuk është pjesë e saj, për shkak që nuk kena na pjesë e Lisbonës, shumë për studentave ju kërkohen ekstra dokument ose ekstra teste për mu pranu në universitetet, kur shumica Europës jonë pjesë e Lisbonës, për shambull Shqipria është. Edhe vetëm për shkak që nuk kena pjesë e saj, neve na kërkohen shumë dokumenta ma shumë, edhe teste ekstra për me hi në programe dhe shpesher na penalizon se kena ma shumë pengjesa gjatë rrugës më pranu në universiteta. E këto diplomat e shkollat me asme ose diploma e bachelorit, kush do me vazhdu tani në master, a njihen, a kam peshen njëjt? Po, komplet njëjt, nuk kena pas probleme me njohje diplomat. Do të dhe shqipën audash ka ma shumë dokumentacione neve? Në fakt e qëta që kena një problem, kena një djohan nga UPA-ja që ka studiu shkenca kompjuterike, edhe programi kuraj ka studiu në 2021 e ka pas emrin Computer Engineering, po prin 2022 dhe 2023 o ndru programi o bo Computer Engineering and Technology, o shtu edhe një piesë. Po përshkak që o shtu emrin, akreditimi nuk përkën me programi që aje ka përfundu me programi që o ndru tash, ndërsa universitetet përkërkojnë tash ekstra dokumente pëse ka ndodhë këndë ndryshim në dokumentacion dhe pëse nuk është i akreditu me dhe dokumente dhe programi i ri. Me qënë se përmenda e emrin, a ka pasur në do një të lashe dhe me ndryshimin e emrit në Universitetet Prishtina, Hasan Prishtina në vetëm Universitetet Prishtines, se ka pasur një farë zhurme për këtë farë qështja. Ka një pas në do një rast? Ne nuk kemi pas rast që ka para qitë kjo problem, jo. Trinka, ju mërënimi edhe me asistimin e studentve për të aplikuar në universitetet tjera, ju vetëm në Zvicër. Si janë raportet, sa është interesi, qka të në të ne janë atë njohër, se janë a i vetëmi agencion që i kena pranu studentat në universitetet që është Harvardë, që është top universitet në botë. Edhe shumë persona nuk e din që universitetet në Amerikë, të cilat jonë top universitetet, përshanë Harvardë, Yale, Stanford, MIT-a, t'japin bursat plota, 100%, përsa ku familja fiton dërë $80,000 në vjetë, jena të folë për studime bacheloret. Kjo është informat që nuk djetë edhe personat nuk aplikojnë se kërë shojnë qmimin $80,000 në vjetë, është një shumë e na kena mrimi që studentat në Harvard kanë diplomu edhe kanë fitu burs ploqësh, për 4 vite më vrjerë $350,000. Kjo është një informat që kështë qenë mi shumë a shumë persona me dit. Shumë a shumë ka interesim për Europë, si onë qmimet matë përbalushme në krasë me Amerikë, po vëse që nëse djetë kjo informat arëth bursave që ofronë në bastë të ndimës financiare, atër edhe ma shumë persona ishtë këshën qenë edhe për Amerikë të interesum. Për cëllat të vende ma shumë janë të interesum studentet tanë me u shkullu, me studio? Gjermania dhe Austria. Këto jonë dyat. Gjermania dhe Austri se universitet publike në këto dy shtete jonë matë përbalushmet në Europë. Gjermania është shumë e mirë që një si për studentat të tërë, si për studentat internacional qmimet i kanë njëta, dhe me thonë semestri o 200-300 euro, që është shumë e përbalushme edhe për studentat tonë. Edhe jo në universitetet të e për të mira. Në thonë, jo në të rangu me shumë mirë, kanë mundësi për me studiu që ka përdojnë me studiu. E ndërson, ka edhe shumë që vinë dhe dojnë me studiu në UK, në mbretërit e bashkume, po ata nuk japin as pak bursa, edhe qmimet jonë, pri, do me thonë, 30,000 a fillon në universitetet, edhe të njonë rrëth 20,000 shpenzimet e tesës, 50,000 euro në vetë pak problemi më nëzirë për një vetë shkollë. Dhe të Gjermania, Austria i kanë në qmimin të kryesisht më të lira. Sakt. E a ka raste, në fakt, duhet me pasë raste, që si janë pranu studentët tamë, për qëfar arsye nuk pranohen në universitetet jashme? Ka. Arsye është që universitetet në Gjermania dhe Austria janë shumë burokrat në sensin që programi që e kënë dje këte në shkollimin para prak, duhet më përshlat me programi që e kanë apuas ata në shkollimin para prak, për shumë nëse dikush është apliku për master në financa, ata dojnë me ditë që programi që e kënë dje këti këtu në financa, është njëtë në programi që e kështë ndje këtë në Gjermani, ndë njëherë kreditat nuk përshlatan, edhe nuk të pranojnë aplikimen. E për
dokumentacione për viza, viza studentore, si janë mundësit në momentin që pranohen, a i marrin letë a një studentët të vizat? Po, në fakt për viza nuk kena shumë probleme, mundet me zgjatë, për disa shtete zgjatë ma shumë, disa zgjatë më shpejt procedura. Nisan që është interesant me ditë është që se cili shtet e ka një shumë të parash që e kërkëm për studentit me pas gachme më njërë që me lëshu vizan. Për shtetë, jonë disa shtete që kjo shumë më shumë e vogël, për shumë Greqia, Italia, Polonia, ka një shumë prej 4-5.000 euro që e kërkojnë, Gjermania dhe Austria ka 11.000, e shkon deri te Zvicra që e ka 22.000. Do më thonë varësisht prej shtetet, ndryshon edhe shuma që e kërkojnë prej studentit për mindjek studimet në ato shteta. Dhe me një herë për fund të qështja e panajirit, qka mund të përfitojnë studentet të cilët mund të marrin pjesë në këtë panajir? Panajirit mbahet me datë 28 mars, fillon me ora 4 në Swiss Diamond Hotel. Studenta që marrin pjesë mundën më interesu rrëth programeve që në Zvicër, rrëth kushteve për pranim, kushteve për bursë, edhe me fol direkt me përfajtësus, me shpapju për shtatën programet që ofronë universitetet. Është një shansë shumë e mirë që direkt me marrë informata për personave që jonë përfajtësus të universiteteve. Në fakt është edhe një shqiptarë aty që përfajtëson Geneva Business School. Edhe është shumë tjeshtë mundësi e mirë për ata që jonë të interesumë Zvicër me marrë informata a dorës parë për personave që i përfajtëson universitetet. A ka mundësi, a ka rastë që janë kesh përdorë këto vizat studentore nga studentët tanë me qëndru vendet tjashme, evropiane, së amerikane? Nuk kam ndonjë rast të tillë. Nuk kam informata. E ju si agjencion, që mund t'i ndihmoni studentët këtë rast në gjatë këti panajiri? Na i ndihmojmë nëse vendosin me apliku në universitete, pasto ju ndihmojmë me procedurat e aplikimit për mu pranu edhe me fitu bursë. Do më thonë me dokumentacionin që e kërkojnë për me fitu bursë edhe pasto e me apliku për vizë studentora. Tringa falënderit shumë për kohën dhe për këtë shpjegime. Atë e shkusë ndërruar, ka që patëm në këtë intervjistë të analizohem së bashko me Trin nga Krasniqi, nga agencioni IV Journey, të cilë do të organizojnë panajirin e partë të Universiteteve Zvicrane në Kosovë dhe të gjithë ata studentë të interesuar për studimet bachelor dhe master mund të janë pjesë ose të bëhen pjesë e këti panajiri që të mbahet me 28 mars. Mirë pafshim.